Klientët që kanë depozitat të krajfajtës bank rezikojnë të umbasin interesat e tyre për këtë vit nëse nuk paracitën për të rinovuar kontratat e tyre. Banka Raiffeisen ka vendosur që të rishikoj me klientët e saj të gjithë kontratat e depozitave pas privatizimit të bankës dhe ndryshimit të emrit. Në rast të kundërt, banka pas përfundimit të kontratës dhe maturimit, kalon depozitat në logari rjetëse që të të thotë rënje interesit deri në nivelin 1.5%. Klient të bankës, sidomos ata që ndodhe në emigracion, ankohen se nuk kanë mundësi të paraciten dhe pretendojnë se kontrata tyre po zgjithet në mënyrë të një anshme, sidomos në rastet kur kontrata parashikon që depozitat të rinovohen për vitin e artës shumë e kushtet e vjetra. Burime pran bankës Raiffeisen shpjegojnë se po kërkojnë të rinovojnë kontratat që janë lidhur me bankën me një emër tjetër atë të kursimeve. Si pas Raifajzen, kontakti me klientët për rinovimin e kontratave bëhet dhe për arsu sigurie dhe në mbështetit të legjislacionit për parandalimin e pastrimit të parave. Banka Raifajzen deklaron se emigrantët klientët saj mund të rinovojnë kontratat në përmjet postës, qofte dhe asaj elektronike.